Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Dituria shpëton njeriu. Prandaj një ngjarje që tregon Allahu xhelel xhelaluhu tek Sulejmani. Sulejmani, profeti i Zotit, ishte njeriu i cili Zoti i kishte dhënë një pushtet shumë të madh. Askush nuk e kishte pushtetin e tij dhe as nuk do ta ketë kurrë derisa të shkatërrohet dynjaja. Pushtetin që ka patur ai. Ka qenë mbret i drejtë. Dhe ai kishte pushtet jo vetëm tek njerëzit, ke xhindët, ke kafshët, ke shpendët, ke era, ishte mbret i gjithëve. Ja dha Zoti xhelel xhelaluhu këtë pushtet. Dhe më pas i thot njerëzve se pati i erdhi një haber, një lajm se në Jemen një popull që i drejton një grua, e cila ishte Belkisa, i bëshin sejdë, adhuroshin atë grua, atë mbretëresh. Atëherë Sulejmani i thot ushtrisë së tij, kush ma sjell mu fronin e Belkisës këtu? Para se të shkoj unë atje. Një prej xhindëve, Ifrid nga llojet e tyre, thot unë ta sjell fronin e Belkisës para se ti të ngrihesh nga froni yt, nga karriga jote. Po përgjithsi Sulejmani kur hypte në karrigën e tij dhe në fronin e tij, derisa i mbaronte punët, urdhëronte apo ndalonte, bënte ato procedurat e shtetit, donte i farkohe. Mund të themi orë apo dy orë kështu me radhë. Kurse njëri i thot Zoti xhelel xhelaluhu prej besimtarve që i kishin dhënë diturinë, tha unë ta sjell fronin e Belkisës sa të hapësh dhe të mbyllësh syt. Dhe realisht ja solli fronin e Belkisës në moment e Sulejmanit. Thojnë dietarët, si asolli ky fronin e Belkisës? Sepse thot Zoti ne i kishim dhënë një dituri atij personit që nëpërmjet kësaj diturie ju lut Zoti dhe asolli sekond. Kush është ky? Kjo dituri, kjo është diskutimi që bëjnë dietarët, ai dinte një emër për emrave të Allahut, ju lut Zoti nëpërmjet këtij emrit dhe Allahu xhelel xhelali ju përgjigj më një herë këtij personit. Që do thotë se dituria është më e madhe se forca. Dituria është më e fortë se fuqia realisht. Nëpërmjet diturisë e bëri ky besimtar i cili dinte se si ti lutesh Zotin xhelel xhelaluhu dhe Allahu më një herë ja dhati. Pra, dituria e shpoton njeriu për çdo lloj situate. Për çdo lloj sikleti ku ai ndodhet, duke ditur diturinë saktë, atë që Zoti xhelel xhelaluhu ja ka treguar nëpërmjet besimit, nëpërmjet fesë, nëpërmjet profetëve. Njeriu di se si ti afrohet Zotit, ti lutet dhe ti kërkoj atë që dëshiron dhe ta gjej. Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe.